Jemi rikthyer në studio në pjesën e fundit të emisionit për ditën e sotme, do të diskutojmë për situatën politike. Me mua është bashkuar deputetja e Partisë Socialiste Milva Ekonomi. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumë kënaqësi që jemi me mua në 7:05 ditën e sotme. Dhe shumë qejf është kur vit të ky emision. Do ta nisim me një reagim që ka pasur ditën e djeshme ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, zoti Soreka, ku ka thonë që ne nuk përfshihemi. I takon klasës politike në Shqipëri që të gjejë një zgjidhje dhe të kapërcejnë këtë ngërsh politik që është. Si mund të komentojmë këtë gjë? Tani Shqipëria është në një situatë që është e pa precedent në botë, është pa precedent në Europë. Ne kemi një palë zgjedhje që kanë qenë të njohura legjitime, janë organizuar në mënyrë të tillë që rezultati të mos kontestohej. Dhe në fund, pas 2 vjetësh, kemi opozitë që thotë që këto zgjedhje nuk janë të mira. Dhe vendos lër mandatet. Lënia e mandatit është një akt pa precedent përgjegjësie, sepse ndërkohë opozita nuk merr përsipër të tregojë se çfarë ka për të mbrojtur për elektoratin e saj në një platformë siç është Kuvendi i Shqipërisë, të flasi për programe, të flasi për përmirësinë kushteve sociale, të marrë përsipër si zhvilloi komuniteti në ato zona. Ndërkohë që në këtë pjesë që heqja e mandatit, ajo që ka bërë dhe Bashkimi Evropian, që ka bërë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka bërë edhe vendet europiane në mënyrë të pavarur, e kanë dënuar gestin e dorëzimit të mandateve, që kështu e para. E dyta është që Shqipëria është një moment i pjekurisë politike në një lloj mënyre, sepse Shqipëria po bëhet gati për anëtarësim në Bashkimin Evropian. Ose paktën duhet ta tregojë këtë lloj pjekurie politike dhe fakti që është në një proces të tillë, siç është integrimi në Bashkimin Evropian, kërkon që vetë vendi të ketë maturim politike të zgjidhë këtë situatë. Dhe kjo situatë, prandaj ai thotë që nuk ndërhyj, sepse duhet t'i japi klasës politike të kuptoj që këto mund të ketë mundësi që të dialogoj dhe të zgjidhë problemet që ka krijuar. Që kështu unë mendoj që në këto kushte, siç jemi ne tani, Partia Demokratike së pari duhet të tregojë një shans një herë që i kupton këto mesazhe. Ka ardhur koha të tregojë që i kupton mesazhet. Në 2017 ku kishim një situatë, nuk po them të ngjashme, po deri diku ku opozita ishte në çadër edhe protestonte, pati reagime të ndërkombëtarëve në atë kohë, të cilët thanë ne do të njohim zgjedhjet edhe nëse opozita nuk merr pjesë në to. Çka bëri që opozita të ulej në një tryezë diskutimi bashkë me kryeministrin Rama në atë kohë dhe që të arrinin një zgjidhje politike. Priti që këtë herë të kishte sërish një lloj marrje roli nga ana e ndërkombëtarëve për ta zgjidhur këtë krizë politike. U duk si një sinjal ardhja e zotit Palmer para pak kohësh në Tiranë, por duket se nuk e mori një rol të tillë. Së fundmi kemi edhe reagimin e ditën e djeshme të zotit Soreka. Por ndërsa i lihet në dorë klasës politike, duket se ju jeni ekstremisht të ndarë. Partia Socialiste që prezanton çdo ditë kandidatët e saj dhe duket se ka hyrë në rrugën e zgjedhjeve të drejtuara nga presidenti, edhe opozita nga ana tjetër që thotë nuk do të ketë zgjedhje në 30 qershor dhe është e pamundur të mbahen zgjedhjet pa opozitën. Jo, nuk është, ne kemi folur edhe një herë në këtë studio lidhur me Universin Politik të Shqipërisë. Siç e kemi dëgjuar disa herë, në Shqipëri ka shumë parti politike, ka më shumë se 100 parti politike, të cilat kanë mundësi të marrin pjesë në zgjedhje. Dhe ju e keni parë që e para njerë lënia e mandateve në parlament ka bërë zëvendësimin nga lista e propozuar nga 2 kryetarët e partisë, dhe nga Basha dhe nga Kryemadhi, të kandidatëve të tjerë të listës. Si kështu Kuvendi është duke u mbushur me përfaqësues opozitar nga listat e partive opozitare. Nga ana tjetër partitë e tjera që janë pjesë e Universit Politik të Shqipërisë janë duke u regjistruar për të marrë pjesë në zgjedhje dhe përveç saj janë regjistruar dhe kandidatë pavarur. Mundësia për të zhvilluar zgjedhjet tashmë ekziston. Shansin e ka humbur Partia Demokratike dhe mos harroni pse nuk merr pjesë në këto diskutime zoti Palmer as zoti Soreka. Çfarë i është kërkuar Partisë Demokratike të bëjë për zgjedhje? U njohën zgjedhjet legjitime, mbas çadrës u ulën në tryezë dhe biseduan, dhe një nga gjërat që ishte post aksion ishte që të punoni me reformën zgjedhore. Reforma zgjedhore nga viti në vit Shqipëria përmirëson zgjedhjet dhe standardet e zgjedhjeve në Shqipëri po njohin progres të vazhdueshëm. Megjithatë ka rekomandime të lëna nga OSBE, o diri që nga viti 2013, 2015, 2017 për zgjedhje dhe këto rekomandime u morën dhe u diskutuan në tryezën zgjedhore ku Partia Demokratike
Demokratike kishte bashkëpunëtar. Ndërkohë ishin 6 rreza pune. Për 6 çështje më të rëndësishme që kishte diskutimi i platformës OSBE Odirit. U ra dakord për zgjidhjen e disa çështjeve, në momentin e fundit Partia Demokratike u largua. Dhe kjo tregon një lloj papjekurie dhe për angazhimet që ke marrë përpara ndërkombëtarëve që të kanë facilituar zgjidhjen e problemit në 2017, kur ti largohesh nga përgjegjësia. Që kështu zoti Palmer dhe zoti Soreka nuk e besojnë më këtë lloj partneri politik që kanë. Bëhet i pabesueshëm partneri politik, sepse nuk i qëndron fjalës që ai ka dhënë. Dhe ju e keni vënë re që Partia Socialiste i bëri thirrje Partisë Demokratike, se ka qenë në media, prandaj them e keni vënë re, që OSBE Odiri ka dhënë këto rekomandime. Ne ram dakord bëjmë këtë zgjidhje të rekomandimeve. Nuk ju pëlqen? Ne jemi shumë dakord që ju të merrni një letër të bardhë, të shkruani si doni ju ta zgjidhni këtë problem, çfarë doni ju të zgjidhni, merrni miratimin atyre që janë bikqyrësit e zgjedhjeve në botë, OSBE Odiri, që thotë që ky propozimi juaj është okay, ne kemi për ta futur në reformë zgjedhore. Dhe mos harroni që dhe Komisioni Bipartizan në kuvend ne i dha mandat për ta shtyrë kohën e produktit final. Dhe e votuam këtë mandatin kalendarik që ato të kishin edhe mundësi për të reflektuar më shumë. Dhe në gjitha këto raste, toleranca ka qenë, unë besoj, e madhe, ka qenë e plot në kuptimin që të bëhet zgjidhja më e mirë që duhet për fushatën zgjedhore. Partia Demokratike u largua. Ndaj ndërkombëtarët nuk përzihen më, sepse nuk kanë një partner të besueshëm diskutim. Ju bëni një panoramë të një situate që duket se është në rrjedhën e normalitetit, me një parlament që po plotësohen vende të cilat janë lënë bosh nga deputetët e opozitës, ndërkohë me forca politike të cilat janë regjistruar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe do të marrin pjesë, kanë deklaruar që do të marrin pjesë në zgjedhjet e 30 qershorit, por në fakt ndiheni komod me një opozitë e cila proteston në datë 11 do të jetë protesta e radhës. Me një parlament ku njerëzit të cilët janë brenda parlamentit edhe vetë opozita, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim thonë që ata nuk na përfaqësojnë. Tani në një proces elektoral në zgjedhje ku do të shkoni pa forcat kryesore, të cilat janë në këto 30 vite që funksionon demokracia në Shqipëri. Në qoftë se nuk ndjek elektoratin, unë besoj që si forcë politike nuk ke më të njëjtën fuqi. Ndërkohë Partia Demokratike dhe Partia Lëvizja Socialiste për Integrim nuk është se po ndjekin elektoratin. Dhe ju po ta vini re, dhe strategjia që kanë e protestës është një strategji që ka ndryshuar. Nga grumbullime në Tiranë, janë bërë grumbullime vetëm në Tiranë, pastaj janë bërë grumbullime në disa vende të Shqipërisë, tani bllokojnë akset kryesore sepse nuk kanë një frym në protestën e tyre, dhe e dyta është që ndjekësit e këtyre protestave kanë ardhur duke ulur, ndaj bllokojnë akset, se me 10, 20, 30 veta bllokojnë akset, nuk kanë më shumicë, nuk i ndjekin. Që kështu kjo strategji që kanë gjetur është një strategji e cila është strategji penguese. Në më pengon, jep një imazh negativ, të pengon jetën e zakonshme si qytetari i zakonshëm i këtij vendi, të shkosh në punë, të marrësh fëmijën nga shkolla, po të shkosh në spital, po të kesh urgjencë në lindje etj. Gjitha këto të krijojnë një mundësi që edhe të lodhet populli i zakonshëm, qoftë që të voton ty, qoftë që nuk voton ty, me këtë gjë që është duke bërë Partia Demokratike. Së pari puna e protestave njërë. E dyta, ata e thonë që nuk janë përfaqësuesit ta në listë. Tani, ju duhet keni parasysh që zakonisht në një listë, kur partitë politike hartojnë listën, ka një kështu lloj përqendrimi në krye emrat që duan ato që janë më përfaqësues, pastaj ka një pjesë që edhe më merr pjesë që është një pjesë e mirë që përfaqëson komunitetin, dhe pastaj pjesa tjetër është pjesë e intelektualëve që mbështesin grupin e parë, që kështu. Pjesa e dytë e listës në përgjithësi ka intelektualë të zonës që mbështesin pjesën e parë të listës. Dhe unë nuk besoj që kjo pjesa e dytë jetë pjesë që ato nuk e kanë zgjedhur me kujdes, se tregojnë që punën që në fillim se kanë bërë mirë. Unë nuk e besoj këtë gjë, se unë duhet besoj që kanë hyrë zgjedhjet duke qenë të mirë të fokusuar që po zgjedhin më të mirët në listën e tyre, se as kërkush nuk e bën listën kështu. Tani atje kanë ardhur dhe janë pjesë e grupeve tona parlamentare, sepse marrin pjesë në kuvendjet tona parlamentare, ndërkohë që janë pjesë e punës sonë nëpër komisione. Dhe në komisione ata kanë të drejtë të flasin, të diskutojnë, të japin opinione, ndërkohë edhe konflikte brenda. Ka një diferencë të ndjeshme midis komisioneve si funksionojnë? Ka një diferencë sepse ndërkohë të duhet pak shpejtësi për të kuptuar se si funksionon jeta parlamentare. Edhe për mua kur nisa të detyrën e deputetës, natyrisht që duhet rria me rregulloren e kuvendit në dorë, sepse ndryshe nuk e kupton se si zhvillohet jeta brenda një komisioni. Duhet kuptosh shumë mirë se çfarë procedure kanë
ngjarjet, si del konkluzioni dhe si raportohet konkluzioni në një seancë plenare, çfarë ndodh. Që kështu, ky është një proces që nuk zgjat më shumë se 2 muaj, të themi, për kohë mund të ketë njerëz që duan ta kuptojnë më shpejt. I trembeni një agravimi të situatës nga ana e opozitës, nga ana e qytetarëve, nëse shkojmë drejt datës së zgjedhjeve pa një marrëveshje politike. Por jo vetëm një agravimi të situatës, sepse ka retorika her pas here nga ana e opozitës ku thotë qytetarët janë të acaruar, nuk do të ketë zgjedhje, duke çuar drejt kësaj fryme, por ndoshta edhe një lloj ndërshkimi nga ndërkombëtarët për këtë mungesë të papjekurisë klasës politike ku në një vend të vogël me kaq popullsi sa kemi mos të gjejnë vetëm papjekuria e klasës politike është që mos leken standardet e funksionimit të demokracisë. Standardi i funksionimit të demokracisë kryesori është që unë udhiqem nga një qeveri legjitime që më del nga procesi i votimeve, nga procesi i zgjedhjeve. Do të thotë pretendosh sot për një qeveri tranzitore që nuk ka mandat, pretendosh për një qeveri tranzitore që nuk e mbështet as kërkun, dhe të kesh një qeveri që ka dalë nga zgjedhjet e popullit, nga kutia e votimit, është një gjë që nuk i ri për shtat as për kujt. Domethënë Shqipëria nuk mund të kthehej tapa mbrapa me këtë gjë. Është e pamundur. Ne kemi vendosur që vota është ajo që përfaqëson qeverinë që drejton vendin. Dhe në këtë moment ne kemi një qeveri legjitime që del nga vota. Rezultati nuk ka qenë kontestuar 2 vjet përpara, që kështu kjo është gjëja më e rëndësishme. E dyta e rëndësishme është që ajo që duhet bëjmë është që të fokusohemi fort dhe të punojmë fort që Shqipëria të ketë standarde demokratike në zgjedhje, të ketë standarde të pa diskutueshme në zgjedhje. Dhe zgjedhjet e 30 qershorit me këtë mandat për Partinë Socialiste, si thua, me këtë objektiv, me këtë funksion janë duke përgatitur, që zgjedhjet të ndjekin standardet ndërkombëtare të funksionimit të demokracisë, të kryerjes së zgjedhjeve dhe mos jenë të kontestueshme. Dhe ne shkojmë në zgjedhje. Domethënë kjo është gjëja, edhe ne gjithë për këtë po punojmë që të kemi të organizuara struktura. I trembeni një lloj agravimi të situatës? Ato janë skenar që do përpunohen, unë besoj, në gjithë mendjen e drejtuesve të Partisë Socialiste, sipas zonave, sipas asambleve, për të qenë shumë të kujdesshëm. Edhe kur të ketë për të qenë shumë të kujdesshëm në çdo moment, për mos dhënë shkak për të pasur një agravim. Mendoni se është një situatë që mund të menaxhohet? Ne jemi duke bërë përpjekjet tona maksimale për të qenë konfront të gjithë paketës organizuese. Qëndroni të palëkundur drejt 30 qershorit. Qëndrojmë të palëkundur drejt 30 qershorit. Dhe ju po e shikoni që ne po punojmë për zgjedhjet kandidatët që duam të zgjedhim janë kandidatë që dalin nga një sistem vlerësimi prej 2 shtyllash, e para rezultatet që kanë bashkitë nëpërmjet shumë indikatorëve që janë miratuar në Asamblenë e Partisë Socialiste dhe ka ngritur një grup pune Partia Socialiste për të parë indikatorët për çdo bashki, dhe e dyta kandidati të vijë sipas një dëshire popullore për zonën, për një emër caktuar. Se jemi të fokusuar pa nga emrat e kandidatëve, nga që gjithë vëmendja është përqendruar te kjo kriza politike. Më lejoni që t'ju pyes edhe për një tjetër zhvillim që ka tërhequr vëmendjen ditën e dieshme, për sa i përket Fondit Monetar Ndërkombëtar, reagimit që ka pasur për sa i përket korporatës së investimeve, një iniciativë tjetër e qeverisë. Edhe si ish ministre e qeverisë, vazhdoni të qëndroni pavarësisht pikpyetjeve që ka ngritur ditën e dieshme Fondi Monetar Ndërkombëtar, por edhe ekspertë ndryshëm për korporatën e investimeve? Tani, 2 gjëra janë të rëndësishme për të thënë, që edhe Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Botërore e njohin progresin ekonomik që ka bërë Shqipëria. Edhe ju dëgjuat që ato kishin një njohje të progresit ekonomik, e miratuan progresin ekonomik të Shqipërisë, treguan që parashikimet për vitin që jemi mund të mos jenë aq optimiste sa që kishin bërë në 3 muajorën e parë, sepse kjo nuk varet vetëm nga kurset që ka Shqipëria, po varet edhe nga konteksti, të themi, i vendeve fqinj, Itali, Greqi, si shkon zhvillimi ekonomik në këto vende, por njohon shumë mirë që progresi ka qenë i padiskutueshëm. Shqipëria ka hecur përpara zhvillimit ekonomik, Shqipëria ka rritur punësimin, dhe ju e dini raporti i Bankës Botërore tregoi që Shqipëria ka dhënë 1/4 e vendeve të punës në rajon, që është një shifër shumë domethënëse për Shqipërinë. Tregoi gjithashtu që në këto vende të rajonit Shqipëria ka papunësinë më të ulët të rinjve, dhe është një shifër shumë e rëndësishme, dhe tregoi që Shqipëria ka rritur eksportet. Eksportet e Shqipërisë ishin rritur. Të gjitha këto ishin shifra që i treguan Shqipërisë që po ke bërë progres,
progresi yt do të vazhdojë, po do të shikohet pak në një kontekst më rajonal, po duhet bësh shumë kujdes për borxhin publik. Ndërkohë për borxhin publik i njohën dhe aty ecurim pozitive, sepse borxhi publik ka rënë, por i kërkuan që në harkun kohor të 3 viteve të shkojë te norma 60% e borxhit publik. Gjithashtu i njohën dhe faktin që Shqipëria ka dalë në tregun ndërkombëtar financiar nëpërmjet Eurobondit, që ju e dini që u lajm pozitiv nga fund viti i kaluar. Tani, korporata e investimeve është një zgjidhje që ka bërë qeveria shqiptare për të nxitur investimet në territor, investime strategjike, dhe Fondi Monetar jep një çik alertin për mënyrën se si do menaxhohet ky fond investimesh, duke thënë gjithashtu që Shqipëria duhet bëj kujdes dhe për sa i takon faktit të projekteve të zhvilluese që vinë me kërkesën e zhvilluesit. PPP-t që duhet marrë parasysh vendi, që kështu të dyja këto kërkesa që bën Fondi Monetar Ndërkombëtar janë disa kërkesa që këto zhvillime të reja të vendit të fluten në një kornizë ku parametrat ekonomik dhe parametrat financiar të ruhen. Dhe kjo është, si thua, kërkesa kryesore që ka fondi, që korporata e investime mund të jetë një zgjidhje që natyrisht vendi ka drejtën e vet ta zhvillojë. Të gjej format e veta të zhvillimit për korporata e investimeve, duhet bëj shumë kujdes që këto parametra t'i ruaj. Që kështu unë këtë mesazh Fondit të investimeve e përkthej në këtë mënyrë, duke thënë që ke bërë progres, do ta vazhdosh progresin sepse ne po shikojmë të dhënat, por progresi yt personal, nga që kemi një ekonomi të hapur, nuk varet vetëm nga ty, varet edhe nga këto vendet e tjera, dhe duke pasur këto kushte, ke marrë përsipër të bësh të realizosh ca detyra, kryesisht borxhit të brendshëm, atëherë të lutem me këtë formë të re të investimeve që po hedh në treg, duhet bësh shumë kujdes. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtë mëngjes me mua në 7:05. Të uroj një ditë sa më të mbar. Faleminderit shumë. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për emisionin 7:05 dhe për ditën e sotme. Ne do të takojmë sërish nesër në potën 1 orë. Kalofshi një ditë sa më të mbar, mirëpafshim. Për të parë më shumë video të programit ton, regjistrohuni tani në YouTube.